Këndet sportive të ngritura mes bllogjeve të pallateve në përqytet vijojnë të dëmtohen nga qytetarë të papërgjegjshëm, një fenomen ky që përsëritet për të disatën herë. Bashkia e Korçës prej 3 vjetësh i ka ndërtuar këto kënde në mënyrë që t'u ofronte voglushve hapësirat e nevojshme për t'u argëtuar dhe zhvilluar lojra të ndryshme duke qenë të sigurt, por qytetarët, sikurse edhe vetë fëmijët, i kanë dëmtuar her pas here rjetat rrethuese të tyre dhe veç kësaj dhe stolat e vendosur rreth këtyre këndeve janë dëmtuar. Banorët shprehen se ky është një veprim i shëmtuar dhe për këtë duhet të ndërgjegjsohen më tepër prindrit, të cilët duhet të edukojnë fëmijët e tyre. Të tilla investime duhet të ruhen jo të shkatrohen, thon ata, madje kërkojnë dhe vendosjen e rojeve. Ky veprim nuk është i mirë, po që fëmija lozin, atje po shkëput një tel, xherditet fare, pasaj i qenë ato. Më duket se njerëzit nuk janë të saktë, nuk i vënë rëndësinë djesë. Kjo që prishet është gabimi i popullit, ndërgjegja e njerëzit. Po si s'qen ka gjë e mirë të lozin fëmijët pas të rti e madhe tjetë? Si s'qen ka gjë e mirë? Mi po njerëzit nuk ka vënë mendë. Nuk i mbrojmë, edhe po të flasunë, ose një tjetër, ata të hidhen e të mbytin në gryk, të godasin me gurë. I thyrë në sla në lodrë, sluan, që ishte sa bukur. Unë mirë një gjithmonë bashkin në telefon, i thosha po mirë me abetratu më në tërë kjo bukuri. Pse s'vini një roje, moj? Një roje, se këta fëmi janë shumë të poshtër. Në qytetin e Korçës janë ngritur disa kënde të ndryshme sportive të cilat mund të shfrytëzohen gjatë gjithë kohës nga komuniteti përreth për t'u argëtuar dhe zhvilluar aktivitete të ndryshme sportive.